Urime, urime, sonte nga zemra ime, nga syte mi loti pikoj. E ky është lot gëzimi, që nga shpirti jem buroj, shpirti që vesh ty të dashuroj. E dit lindjen sonte ta uroj, gëzuar dit lindjen sonte. Ne jemi prej surpriza familjare. Që surpriza është për ty? E kanë shkuar edhe një lutje. Nan, urime ditë lindja e 7-4. Inshallah të kam gjithmonë afër e me shëndet të mirë si që ke qenë deri më sot. Për ato fjale që nuk ti thash kot, po i shkruaj sot. Faleminderit që je nëna ime, të dua, shumë pa dua zemrën e madhe që e ke. Ti dua dhe ato flokë të kuqet rrë, për krej gjonat e veçanta të vogla që bën për ne. Ta dua fëtyrën e bukur, ti dua dhe mrolla të kujta. Faleminderit që ishte pjesë marrëse në triumfët dhe lotët e ne. Je nana e të vëllezërve të mi, e dy motrave të mia, e besa dhe gjyshja e gjatë mipav e gjatë besave më të mira në botë. Po të themë falë, ta kam prish gjumin shumë herë. Ka gjë, vë ma këthen dy fesh në ora 6 më gjatë telefonit dhe te e të ngranë. Ani po më thu dhe qelma, më thu që jam mirë e fleja te. E nana jene, kjo je ti, nuk flej dhe hasë. Ty e pak orën, tërë nga ka ora 7. E di që të mungon, po besëm që ma shumë e mungon të mua. Mos me dhe që nuk i di sakrificat e tua për neve. Unë sot, vetëm një lutje të zotë i kam. Të mbaj me shëndet, e të bëj një bashkë gjithingjen tjetër, me të put ato ka që me rura, që zdo rrugë e ka sakrificën e vetë. Tash, po të le të shiosh e mbëllësiren, e po të fusë shumë. Për pak të harrojmë, buna më thash ka të blena në zojë. I thash që duratën më të madhe, se me më pasë mu qikë nuk ka, dhe buna u pajtua në mendimin të. Ta pusi balin, faqen, shpirtin, të dua shumë, nga vajza jo të drita dhe mbesat buna dhe hana. Urime i gjopë të dhe shumë tëra. Ditë ma shumë të dashuroj. Tjetër dashni.